Na kthyet në popull gomonesh dhe i limel i bën jehon protestës së opozitës. Proteste e opozitës së bashkuar pas ditën e djeshme ka bërë jehon dhe në mediat e huaja, kauzat e simbolikat e cila prej tyre ishte gomonia që përfaqëson shpopullimin e qeverisë, nuk i ka shpëtuar mediave britanike. Daily Mail shkrua se mira qytetarë mblodhën në rrugët e Tiranës për të protestuar kundër qeverisë Rama. Shkrimi plot. Të thirur nga Sali Berisha, kreu i opozitës, ata umblodhën jashtë zyrës së Zotit Rama për të protestuar kundër korrupsionit të dyshuar të qeverisë dhe rritjes së kostos së karburantit dhe ushqimit. Me një fjalim para turmës, Zoti Berisha tha se Rama ishte fajtori për largimin masiv të rinjve nga Shqipëria, gjë që e kalon Britaninë përballë valëve të emigracionit të paligjshëm. Ish kryeministri dhe kreu i Partisë Demokratike pretendoi se bota tani na shesi njerëz gomone, pasi rreth 12.000 shqiptar kaluan kanalin me gomone këtë vit. Shqiptarët sot janë një popull gomonesh, deklaroi ai, sepse dikush dhe ky është Edi Rama, u agrabiti votën, i ktheu lirit e tyre në iluzion, në një vot fiktive, vetëm që të qëndronte në pushtet. Në fillim të këtij muaji, Zoti Rama akuzoi qeverinë britanike për diskriminim ndaj shqiptarëve për të shkëputur vëmendjen nga dështimet e saj politike. Ndërsa marshonin nëpër Tiranë, protestuesit mbanin një gomone me flamuj britanik dhe shqiptar për të shprehur shqetësimin e tyre për eksodin masiv të rinjve. Deri në 1200 oficer policie, shumë e mjetet të plota për protesta, u vendosën për të kontroluar turmat e shumta, pohuan raportet lokale. Me gjitha të disa demonstrues thyen kordonët e policisë për të goditur me shkelma dhe hedhur boj në derën e kryeministrisë.